që fillet prasje prov, qëllimi i zonimiti është politik, që të me dhe është pjesë e opozitës e cila sot është në nësull të pa drejt, jo juridik, politik, por në përmet instrumentave të akesimit i statusë dhe të drejtësis. Zero prova, shkaku i zonimit të me dhe është vjetini, që është e sovraniteti, dhe të gjitha të nëmësime që i ka bërë, për korupcionin nga në fanë të kësaj qeverie që në shësot të pushtetë. E një njoftim për versi? Jo, dhe në momenti që po flasim nuk ka njoftim. Në kurajon që të pasionim e transparentës të gjithë të proces, edhe te atyre që së pak në fotë, sepse qëllimi për që në zotë i meda është informuar me tekstin që shkruar në vendim, janë diametralisht kundërat, nga të vetë një. Unë i falenderoj.